pandero cocho placo. A prisione, ele por crime, e artista, daí a teu. Estar aqui, tu sou. Já te disse a ti, meu. Red vjet muaj, mua më shkërkua shpjegim për këtë çështje. Ja të di. Po. Dhe është e tëra, atë. Kur një person, një e njohur, ai babai tim, shqiptare, martuar me një rus dhe që jetonte në Rusi, i paska sjell nga Rusia ca grepa peshkimi, dhe i kanë thënë që kur ju ka dhënë juve ajo zonja grepat e peshkimit, ju ka dhënë dhe porosit për të sabotuar. Është, ne dëgjojmë zërin e një gruaje, e cila është kryetarja e trupit gjyqësor, që ka dënuar babain tim. Koço Josif Plaku, në bazë të nenit 64 të kodit penal, e dënon me vdekje pushkatit. Le 28 juin 1976, Koço Plaku est fusillé. Son fils, Jovan, a alors 2 ans. Mbaj mend që sytë më janë njomur. Mos jam tip që qaj. Dhe fëmijë vetëm nga inati mund të qaj, ndonjëherë jo nga dhimbje. Dhe aty u binda që ishte akuzuar, ishte vrarë, ishte ekzekutuar pas një lloj motivi. Ose të më krijonte një lloj besimi apo bindje se unë mund të shkoja diku. Qëllimi final ka qenë njohja e gjërave. Jovan est économiste, il a 49 ans. Comme de nombreux Albanais, son petit appartement de Tirana accueille toutes les générations, enfants et grands-parents. Comme des milliers de familles albanaises aussi, un fantôme les hante, le père de Jovan. Se kisha mandi, si kisha me miq. Më 12 u sqova. 11 u zgjumi. Pastaj. Më fto do jetë sot. Pas orës 4, e mi ta pak, po. Kisha shumë za dolar, di u se isha shumë. Jovan est obsédé par l'absence de son père. Il mène l'enquête depuis 30 ans. Këto janë, të gjitha janë dosjet, thënë dosjet e procesit e timor, marsi 75, kur ka qenë arestimi, deri në qershor 76, kur është bërë ekzekutimi. Por nuk mund t'i thoja jo asnjë gjë që më dilte e rrugës. Të gjitha mënyrat, bindja e njerëzve që qëllimet e mia ishin miqësore, dhe synonin vetëm hallin problemin tim. Dhe duke përfshirë edhe korrupsionin, duke përfshirë edhe dhuratat, edhe çdo gjë të mundur. Ces documents officiels sont ceux de la Sigurimi, la police secrète albanaise sous l'ère communiste. Il y a peu, ils étaient encore tenus secrets. Jovan a réussi à se les procurer de façon illégale et a pu reconstituer le puzzle de la disparition de son père. Proces verbal i mbajtur në Tiranë në 5 shkurt 1976 nga Rasim Kërxhaliu në prani të shokut Koço Josifi, 1. 4 copë kunja të bëra me letër varak me gjatësi të ndryshme, 2. Një kapse aktesh e përthyer më dysh, 3. Një shamit duarsh ngjyrë blu me vija në të cilën me laps kopjativ është shkruar Jovanit kujtim babi, të gjithëve lam të mirë, ju puth Koçua. Nuk më përndjek. Paqe me vetën tim, s'mund të jem. Më jam privuar për gdhelit e babait tim.
jeta ime s'ka qenë ashtu si duhet ose si mund ta imagjinoja unë sot, si mund ta mendoja unë se do ishte. Le père de Jovan a été victime de l'un des pires régimes autoritaires du XXe siècle. L'Albanie d'Enver Hoxha. Le dirigeant communiste qui en a fait l'un des pays les plus isolés au monde entre 1944 et 1991. Une dictature stalinienne paranoïaque dont le pilier était sa police politique. La Sigurimi. La mission de la Sigurimi était de traquer l'ennemi de l'intérieur. Pendant plus de 45 ans, elle a donc espionné chaque Albanais et a fait de la délation un sport national. Dénoncer un voisin, un collègue, un membre de sa famille, un Albanais sur cinq aurait collaboré avec la police secrète, délibérément ou sous la contrainte. En tout, 150 000 personnes ont été emprisonnées ou internées dans des camps de travail. 6 000 personnes condamnées à mort. Depuis 2017, enfin, les archives de l'impitoyable Sigurimi sont ouvertes au public. Mais l'Albanie est-elle prête à affronter les fantômes de son passé ? Au cœur de la base militaire de Tirana, qu'il nous est interdit de filmer, ce bâtiment abrite les fameuses archives. Un lieu hautement sécurisé où l'on ne descend que sous escorte. Gentiana Sula est une ancienne secrétaire d'État. C'est à elle que l'on a confié une équipe de 65 personnes, quelques 20 millions de documents et la mission délicate de les rendre publics. Elle aussi a été touchée personnellement. Son grand-père a été exécuté pendant la dictature. Courrier volé, transcription d'écoutes téléphoniques, mais surtout des témoignages et des lettres de dénonciation. Même des décennies plus tard, interdit de filmer en détail ces documents qui pourraient révéler des noms de collaborateurs. Ata cilët janë persona që kanë besim fetar, janë persona që janë shkolluar jashtë. Janë personat që kanë pasur familjet me sipërmarrje, qoftë tregtare, qoftë industriale. Dhe këto fajla janë pikërisht dokumenta që mlidhen pastaj nga rrjeti I informatorëve jo zyrtar ose bashkëpunëtorëve. Depuis l'ouverture des archives, les Albanais peuvent venir les consulter en personne. Ce matin, Gentiana accueille Angel, 74 ans. Status minatori. Kemi prur dosin originale ti. Le père d'Angel savait qu'il était dans le viseur du régime. Il a fui l'Albanie en 1949. Sans se douter qu'il ne reverrait plus sa femme et son fils. Angel a déjà vu son dossier. Mais les archivistes l'ont rappelé, car ils ont trouvé une nouvelle pièce. Cette lettre, envoyée par son père exilé, il y a 65 ans. Fotografia që ka sjell ai vetë, sepse nuk po dua ta lëviz tani, po. Mund si ta takoj. Ta njih një, ta shikoj një herë. Mora një letër nga Xhemili. Tani do të më shkruash gjërë dhe gjatë, ti si vete dhe në radhë të parë me shëndet dhe pastaj me punë. Ekon dhe Afroditën. Ekon të shumë mua, e njëve. Do më si nëzoj?
shumë prej pse. Dhe a mësoj? Më falë, njëse. Po, është shumë prej pse. Më vonë. Edhe pse kemi shumë vite... Se lexon do të ne gjyshme, lama. E shma jo me cënon, se thotë, se është edhe një pjesë tjetër këtu, ajo që pa se lezoj do të edhe burë kjo dhe kjo lezonë, se e shumë alë njëse. Kur ti ke qenë i vogër, thotë, me flokë të verë dhe kaqorele, thotë. Keq, shumë keq. Si ka mundësi, se të tërë kemi nene babalarë, si mund djenë të gjithë, nëse kesh pa par as njëherë, ta kështë par njëherë të pak të po. Nuk u dhe e thënë, së munda. Ty ashtu dhe për djalin dhe qupën. Arë tjetër e emocioneve që ja i përbali, ishte njohja së fundin me gjurëmët e teatrit, për mes letrës, kështu që janë emocionet të pozitive, të forta, negative, po që në fund fare, vetëm i shërbejnë mbylljes lehtësimit pa plagëve që e ka nga e kaluara. Jemi për viktimën, nëse ne nuk gjemi në gjëndje të gjukojmë për pseudo-drejtësine populore të asaj kohë. Ndryshimi i këtyre elementve fillon pikërisht nga leximi i dosjeve. Ti lexojmë që ti mbyllim që mos i përsërisim. Depuis 2014, l'Albanie est candidate à l'Union européenne. Et l'ouverture des archives est apparue comme un gage de bonne volonté. Pourtant, le pays est loin d'avoir été au bout de son examen de conscience. Jonila Godol fait partie des Albanais qui poussent pour que cette autocritique avance plus vite. Elle a été l'une des premières femmes journalistes après la chute du communisme. Aujourd'hui, elle enseigne le journalisme politique à la faculté de Tirana. Çfarë do të bëjmë me këtë trashëgimi të filmave të produar nga Kinostudio, të cilët për një pjesë janë një trashëgimi kombëtare, kulturore, për një pjesë tjetër janë thjesht materiale po them propagandistike, të cilat i kanë shërbyer regjimit. Jonila a grandi sous l'Albanie communiste. Elle avait 16 ans quand le régime s'est effondré. Dhe për mua ka qenë një moment shoku në kuptimin që unë kuptova që ti nuk mjafton që ti jesh i mirë me mësime, por në atë kohë nuk flitej në familje për këtë, duke qenë që ne ishim të ardhur aty dhe frika e familjes, e prindërve ishte gjithmonë e madhe që nëse ata do flisin me mua dhe unë do flisja me shokët, dikush mundet që të spiononte. Kështu që absolutisht unë jam rritur me gjëra që nuk shkonte, diçka mungonte në puzzle, por në parim nuk isha asnjë informacion. Një armiku. Dhe prej andej u kthye gati si në misionin e jetës sime, më vonë do ta shija këtë edhe një herë qartë. Që... Pendant 46 ans, le régime a contrôlé la production cinématographique. La plupart des films prenaient pour cible les étrangers et les religieux du pays, qu'ils soient musulmans ou catholiques. Jordan premier d'en parle. Moski turp. Dashunin e vërtet. Elejon Elefea. Pra jemi 67. Stabilizuar sa më mirë, dhe më thëndu ko fëqizuar kjo dhe diktaturë, dhe një nga elementet kresore që kjo diktaturë ka është kulti individit. Okay. Dhe kjo kulti individit së nojë nga kulti fes. Dhe në i farë në mjërë... Pra, një keyword, një fjalë kyç, dhe i tani, që e lidhim shumë me propagandën, dhe kur flasim pëstaj më vonë në leksionet e tjera për propagandën. Pra, pjese edhe pas rritimit të fes, besimi njërës dhe të kliri i kamë Po ti e lidh këtë me filmat këtu në Shqipëri? 30 ans après la chute de la dictature, ces films sont encore largement diffusés à la télévision, sans aucun décryptage.
nga familja gjithmonë sepse edhe gjyshi është pushkatuar, kurse filmat ishin diçka tjetër, diçka pranverë e bukur jepe. Unë mendoj që filmat duhen lejuar, sepse duam s'duam ne, kjo është e shkuara jonë, e shkuara e vendit tonë, nuk mund t'afshim. Edukim shumë i mirë në shkolla, në lidhje me propaganda, që nesër pas nesër atë gjë që ne e përjetuam, mos të përsëritet në ditët e sotme. Zakonisht, në lëndën e komunikimit politik, një prej këtyre fushave është edhe propaganda. Vërtet regjimi diktatorial në Shqipëri ra në 90-tën, por nuk është se ra i gjithë botëkuptimi i shoqërisë atëherë që kishte. Nuk është e lehtë të kalosh si një popull dhe si një shoqëri 45 vite në diktaturë dhe pastaj brenda natës të kthehesh në një shoqëri demokratike ku ti e di cili është roli medias dhe cili është roli qeverisë. Malgré les promesses du gouvernement albanais, Jovan ne sait toujours pas où sont les restes de son père. Depuis 30 ans, il mène son enquête seul, dans tout le pays. En 2008, il a fini par comprendre que son drame familial s'était joué à quelques kilomètres seulement de chez lui, aux portes de Tirana, sur cette montagne. Njerëzit, personat, njerëzit që të cilët kanë marrë pjesë në ekzekutim. Ata më kanë shoqëruar deri këtu dhe kanë edhe gjatë gërmimeve, her pas here sa herë unë kisha nevojë dhe i kërkoja vinin me mua. Dhe ka qenë shumë mirë i mbrojtur. Në afërsi ose në anët e kësaj lugine ka qenë pa mundur të hyej. Kanë qenë bunker në djenin timet, të cilët janë përdorur nga komiteti ekzekutiv ose bashkia e sotme. Për të përdorur në rast lufte. Kanë qenë të sistemuara mirë, me dhoma, me parket, me ngroje, me gjitha, me aspirim, me generator në rast mëngeset energjisë elektrike, në çdo gjë. Këto tubat kanë qenë tuba ajrimi, sipër ka qenë i tymrave të generatorit. Kanë qenë shumë mirë të fajsur. Me sisteme telekomunikacioni. Cette base cachée devait servir de refuge à l'armée en cas d'invasion étrangère. Elle est devenue l'une des chambres d'exécution de Tirana. Jovan a une certitude, son père a été fusillé ici. Alors en 2009, de façon totalement illégale et avec ses économies, il fait monter ici une pelleteuse pour fouiller la montagne. Rreth 14-15, ndoshta më shumë, mbetje njerëzish, skelete të groposura. Për tjetër, sepse sa po filluam punimet, brënda gjusëm ore në gjetëm mbetje të njeriu. Shështë përmbysje, ishte rilindje, ishte shkatërim, tjetërsim. Ishte fillimi një shpresë të re për të gjetur atë që kërkoja prej aq vitesh, për të mbyllur një kapitull, për të filluar diçka tjetër. Jovan ne sait que faire des ossements retrouvés. Il finit par les confier à la police albanaise, elle aussi bien embarrassée. Les autorités attendront 10 ans avant de réaliser des tests ADN. 30 ans d'enquête, 13 corps retrouvés, mais aucune trace de son père. Personnellement, je ne cherchais pas ce parce que je n'ai pas eu de problème avec ce vendeur. Je sais ce que c'est. Dans le cas où l'État va commencer un processus de mire filtre, hetim mor, ou de hetim administratif. Je mundohem që ti më poshtë ato ndjenja që më bëjnë së më bëjnë mirë, ose që më tjetërsojnë, më atrofizojnë, edhe më arri që ti vë poshtë, por më vend. L'Albanie reconnaît qu'en 46 ans, le régime communiste a exécuté plus de 6000 personnes. Mais comme Jovan, leurs proches n'ont pour la plupart jamais retrouvé leur corps. Pour fissurer ce mur du silence, Jonila a décidé de créer son ONG. Elle mise sur la prochaine génération.
Plusieurs fois par an, elle emmène des classes de lycéens dans ce bâtiment à Tirana, l'un des rares lieux de mémoire du pays, le quartier général de la Sigurimi. Dhe kjo duhet pa tjetër që ne ta raportojmë, se ishte fryma e përgjithshme që ishte krijuar në popull. Depuis ses bureaux, la Sigurimi tenait la population albanaise sous une pression constante, grâce à une quantité impressionnante de matériel espion. Un matériel aujourd'hui désuet, mais dont l'efficacité à l'époque ne faisait aucun doute. Il était envoyé par la célèbre Stasi, la grande sœur d'Allemagne de l'Est. Gjithë namaz një palpus, një jaket, një çantë, e merra, dhe janë të marra nga një manual i bërë në ato vite, me qëllim që të mësoshin punonjës operativ të sigurimit qesë, se ku mund të vendosë e qimë. Ishte diçka vërtet rënditëse dhe tregon realitetin e frikshëm të cilin vepronte partia për të shtruar popullin. Është një realitet vërtet i trishtë për popullin shqiptar, i cili do të jetonte vazhdimisht në frikë se mos do të ishin një burgos i realitetit. Për fat të keq nuk ka pasur politika arsimore të tilla, të cilat ta kishin vendosur vizitën në vendet e kujtesës si diçka obligative për të gjithë nxënësit shqiptar që ndjekin sistemin ton arsimor, sikurse është në vende të tjera të lidhur, sikurse është në Gjermani. Jonila a eu la chance d'étudier en Allemagne, un pays qui en matière de reconnaissance de son passé fait figure de modèle. Pa Gjermanin dhe pa këtë përvojë gjermane në jetën time, besoj që do kishte mbetur një gjë personale, por nuk do ta kisha kthyer në një mënyrë institucionale që të punoja në këtë fushë. Isha edhe më e distancuar nga ajo që kishte ndodhur në Shqipëri. Kështu që kur u ktheva pastaj pas disa vitesh në Shqipëri sërish, aty nisi në mënyrë ishte gjë pjesë e imja. Gentiana ne jouit pas de la même liberté que Jonila. Deklaroj mbledhjen të hapur në prezencën e katër anëtarëve autoriteti. Deux fois par semaine, elle siège au comité central des archives. L'instance qui décide quels fichiers de la Sigurimi peuvent être consultés. Gazetar, i cili ka jetuar në Suedi gjatë viteve 90 në periudhën e tranzicionit. Ka vizituar disa herë vendin tonë, periudhën të cilën ky është mbajtur në survim dhe janë dokumentuar të gjitha aktivitetet dhe vullnetaria e tij. Autour de la table, les membres de ce comité sont nommés par l'Assemblée nationale. Une assemblée qui, comme le gouvernement, est tenue aujourd'hui par le Parti socialiste, l'héritier direct du parti d'Enver Hoxha. Notre caméra n'a été autorisée à filmer qu'une seule demande de dossier. Po, kolegët antar në një sugjerim. Tere le të votojmë, kush është pro? Kundra s'ka, miratohet. Une demande accordée ce jour-là. Neve sapo morëm një vendim si antar të trupës kolegjiale për të dhënë materialet që sigurimi ka grumbulluar ndaj një gazetari. Në që se i votoni jo, do thotë që nuk është në 100% Që për momentin është e kufizuar përdorimi, por në një rast tjetër, një kohë tjetër, mund të mos kufizohet. Nuk është një klasifikim. Mund propozojmë për modifikimin e vendimit, si që është e rasti tjetër për shumë që kaluam, ose kemi dhe raste kur për shumë kërkesat qytetarve edhe mund të refuzohet. Cette unité de la nation a le dos large. Depuis l'ouverture officielle il y a 6 ans, une demande sur 4 a été refusée. Gentiana sait qu'elle est tributaire d'une classe politique qui craint particulièrement les informations que recèlent ses archives. Naturisht është kundra frymës për cilën jemi krijuar.
Ne besojmë të ky projekt. Në të mirën e publikut, shoqërisë shqiptare do ishte të paktën transparenca të ishte e garantuar që gjithë kjo energji të funksionojë transparenca. Gjithë kjo punë që bëhet ketë kuptim. Megjithatë, ne nuk i humbim shpresat, nuk i ulim armët, të themi, dhe do krijonte kushte për zbatimin e plot për secilin, përdorit një standard për secilin. Dans le viseur de Yonila, les programmes scolaires albanais. Sa petite ONG a déjà proposé de les faire évoluer. Refus systématique du ministère. Alors elle a choisi d'éditer elle-même ses manuels d'histoire. Janë të shkruara nga dikush që ne se dim kush është arsyeja, pra ka nga pas një agendë apo jo, dhe që nxënësit dhe të rinj nuk janë në gjendje që të kuptojnë pas çdo shkrimi që shohin që kushdo që bën diçka dhe hedh aty ka një synim, se nuk e bën kot në parim. Comme elle, ses enseignants regrettent que l'Albanie n'honore pas son devoir de mémoire, mais se sentent démunis. Désormais, ils peuvent demander à Yonila ses ressources pédagogiques. Për mua nuk është mjaftueshëm. Duke nisur nga orat e mësimit që është vendosur, i është dedikuar pjesës komunizmit në Shqipëri dhe pjesa e mënyrës së trajtimit. Më shumë ka një lloj renditje kronologjike kur vjen pushteti komunist, kur erdhi në pushtet, mënyrën se si erdhi, duke sikur janë fakte të thata dhe mungon një interpretim ose jep disa për shemb modeli komunist. Shqipëria ashtu siç njihet ka probleme të saj në zhvillimin ekonomik, njëkohësisht në elementë të korrupsionit, të gjyqësorit e tjerë, cilat reflektohen edhe në një lloj të pakënaqësie, por dhe nostalgjie që ka. L'Albanie est un pays jeune. 40% de la population a moins de 30 ans. Pour Yonila, c'est une chance, pour peu que les nouvelles générations soient guidées dans la bonne direction. Ne bëm një studim me mësuesit e historisë në gjithë Shqipërinë, ishte një sondazh me mësuesit e historisë se çfarë dinë ata për të shkuarën, kush janë datat më të rëndësishme të qendresës, sa është numri i viktimave të komunizmit. Çfarë u mungon, a është mjaftueshme kurrikula apo jo, çfarë kërkojnë më tepër, kush janë problematikat, pra është një sondazh i gjerë i cili është botuar. S'kanë edhe fajin atë, pra ishin të pritshme në fakt për mua, por jo aq pozitive. Mais ça paraît incroyable. Des profs d'histoire. Yeah. And this is what I said. Në shumë qytete të Shqipërisë që ne shkojmë, në sidomos në zona në qytete më të vogla, një problem që hasim është që mësuesit e historisë shpesh janë shumë nostalgjik. Jovan ne croit plus que la classe politique veut sincèrement regarder le passé de l'Albanie en face. Pour lui, le pays n'a pas avancé d'un iota depuis la chute de la dictature il y a 30 ans. Aktual kjo është një ligj i nxjerrë diku nga 91-shi, i cili amniston të gjitha krimet e komunizmit. Do unë mendoj që është i turpshëm. Sepse ai ka hequr të drejtën e njerëzve për të kërkuar ose për të protestuar ndaj këtyre dënimeve të kota. Unë aktualisht nuk kam të drejtë akuzoj shtetin shqiptar për grabitjen, marrjen peng dhe vrasjen në zhdukjen e babait tim në bazë të atij ligji. Në një makinë. Pse? Ja. Makinë, pse do vinte makina? E. Sa flokë të bukur ka patur nëna? Me fionga e kishë flokë të drejdhura. E të kisha për dore, më tha... E kemi menduar gjithë një si familje, po janë është interesuar se që kur ishte në punë, në atë lloj pune që kishte, u përpoq, gjetë gjithë ato
ku foma atje, ku vajtët bashkë, por nuk po i nxjerrën të dalë realiteti, kush është, ku është me gratë. Ja me Irinë. Unë jetën e kam jetuar edhe ndje mirë me jetën që bëj. Kam punuar shumë, punoj shumë, nuk kursejmë në punë, nuk kursejmë në shoqëri, nuk kursejmë në argëtime. I përqafoj, kam mbledhur botën, ku kam dashur, kam shkuar. Sigurisht. Por gjithmonë është si puna e një litari të lidhur pas këmbe, që do s'do, do t'a heqesh, do t'a treqesh nga pas. Historinë e familjes, Mark. Se një dhe aqë. Il y a peu, l'Albanie a connu un inquiétant bégaiement de l'histoire. En 2021, le Parti socialiste au pouvoir a remis secrètement en place un réseau d'informateurs. Juste avant les élections législatives qu'il a remportées, le parti a fiché près d'1 million d'électeurs. Le scandale s'est éteint en quelques jours, et les seuls à avoir été inquiétés par la justice sont les journalistes qui ont révélé l'affaire.